Krimet të mërshme që kryen zbulohen çdo ditë dhe kjo kërkon vënje para përgjegjësisë. Krimet nuk duhet e nuk mund të mbeten të pandëshkuara. Shqipëria ka qenë dhe do të vazhdoj të jetë në ballë të përpjekjeve për të vënë në vend drejtësi e për të parandaluar krimet e mëtejshme e të ardhshme. Koleg, na duhet të dëshmojmë vepra e jo vetëm fjalë. Na duhet të themi gjithë më shumë sot më shumë se kurrë. Kurrë sepse u detyruam, i detyrohemi me vepra dhe jo me fjalë, mira viktimave të gjenocidit në Srebrenicë, Ruanda dhe Darfur. U detyrojmë të gjithë atyre që kanë vuajtur mizori, masakra dhe krime kundër njerëzimit. U detyrojmë fytyrave të panumërta, të heshtura, të cilat shpesh janë viktima të pafalshme të krimeve seksuale. 20.000 gratë e dhunuara në mënyrë mizore gjatë spastrimit etnik në Kosovë në 98-99. U detyrojmë jetëve të shkatruara të miliona fëmijëve të cilve u është vjedhur e ardhmja nga agresorët. Kjo është arsyeja pse ka rëndësi thelbësore që të qëndrojmë në mënyrë të vendosur e të përpiqemi të mohojmë, të relativizojmë kontekstin e këtyre krimeve të tmerrshme. Glorifikimi i kriminalëve dhe mohimi i gjenocidit dhe thirrjeve për violencë, këto thirrje duhet dënohen pa asnjë hezitim. U detyrojmë në fakt fëmijëve tan, u detyrojmë fëmijëve të botës. Llogaridhënia sjell përgjegjësi, përgjegjësia sjell veprim. Veprimi përforcon drejtësinë dhe drejtësia kontribuon në paqe. Pa këtë drejtësi dhe llogaridhënie efektive, normat e vlerat e përbashkëta do të shuhen. Nuk duhet t'i lëmë shkelje të bëhen normë. Shkelësit duhet të mos kenë pjesë e vend në botën tonë. Ato duhet kenë pjesë në vendin e tyre, pas hekurave, si Slobodan Miloseviçi, si Charles Taylori, sepse ata jo vetëm e vun veten mbi ligjit, por jashtë ligjësisë më bazë të njerëzimit. Duhet që pandëshkueshmëria të mbetet në histori. Drejtësia, kjo bashkëshoqëruese e domosdoshme e drejtësisë, duhet të mbizotrojë në emër të gjithëve ne si qenie njerëzore.